Pas ditën e së dielës ka ulur si pari në qytetin bregdetar festivali ndërkombëtar i muzikës së dhomës, i cili është zhvilluar nga data 4 deri në 21 korrik. Ky është edicioni 14 i tij, ku morën pjesë 7 ansamble muzikore. Ansambli gjerman, ai shqiptar i Universitetit të Arteve, një trio nga Maqedonia e Veriut, një duo spanjolle, një trio italiane baroke, një quintet austriak dhe një bashkëpunim italo-shqiptar. Skena e këtij festivali ka qenë Muzeu Arkeologjik në Durrës, ndërsa protagonistët, muzikantë shqiptarë dhe të huaj, të cilët kanë sjellë për publikun një krimtari të pasur muzikore. Sipas organizatorëve, edhe këtë vit aktiviteti ka përmbushur të gjitha pritshmëritë. Të 7 koncertet e dhëna sipas kalendarit të përcaktuar janë mirëpritur nga dashamirësit e artit që kanë zgjedhur të kalojnë orët e mbrëmjeve nën tingujt të muzikës klasike. Për krah ansambleve të njohura të ardhura nga vende të huaja, kanë performuar edhe instrumentistë shqiptar të njohur në skenat shqiptare, por edhe më gjerë. Ky festival po kthehet në traditë, ku parakalojnë kulturat e vendeve të ndryshme që marrin dhe japin në vazhdimsi nga njëra tjetra.